Gjyqësori pavarur pavarësisht kërcënimeve mesazhi gjyqtarëve amerikan për homologët shqiptar. 14 gjyqtar shqiptar ka nisur këtë javë vizitën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të diskutuar pavarësinë, integritetin dhe efikasitetin gjyqësor. Lajmi është bërë i ditur nga ambasada amerikane në Tiranë në një postim në rrjetet sociale, sipas së cilës 7 gjyqtar janë nga gjykata e posaçme e shkallës së parë dhe 7 të tjerë nga gjykata e posaçme e apelit. Këtë javë, 7 gjyqtar nga gjykata e posaçme e shkallës së parë dhe 7 nga gjykata e posaçme e apelit po vizitojnë Shtetet e Bashkuara në një udhëtim të udhëhequr nga zyra te oqeanike për zhvillimin, ndihmën dhe trajnimin e prokurorisë OPDAT dhe financuar nga Byroja Ndërkombëtare për Narkotikët dhe Çështjet e Zbatimit të Ligjit INL për të shkëmbyer ide me gjyqtar dhe prokuror mbi tema kyçe përfshirë pavarësinë, integritetin dhe efikasitetin gjyqësor. Sipas njoftimit të ambasadës, gjyqtarët janë takuar të hënën në Denver të Colorados me 12 gjyqtar amerikan të themelit dhe të apelit të cilët e vun theksin tek vendimet e pavarura të gjyqësorit pa ndikime të jashtëm pavarësisht kërcënimeve. Delegacioni filloi vizitën në Denver, Colorado të hënën ku takua me 12 gjyqtar amerikan të themelit dhe të apelit dhe vëzhguan procedurat gjyqësore. Gjyqtarët amerikan shprehën admirimin dhe mbështetjen e tyre për punën jetike të gjyqtarëve të gjykatës speciale duke theksuar rëndësinë e vendosjes së çështjeve në mënyrë të pavarur, pa ndikim të jashtëm dhe këmbgulljeve, pavarësisht kritikave dhe kërcënimeve, thuaj më tej në njoftim. Kjo vizitë vjen pas udhëtimit në Korik në Shqipëri të tre të ftuarve të rëndësishëm amerikan: kryetari i gjykatës së rrethit Robert J. Shelby, gjyqtarja e gjykatës supreme të Utah H. Peterson dhe prokuroria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Trina Higgins. Shtetet e Bashkuara mbeten të përkushtuara për të mbështetur gjyqtarët e gjykatës së posaçme dhe për t'i nxitur ata të vendosin në mënyrë të pavarur, bazuar vetëm në ligj dhe fakte, përfundon njoftimin ambasadës amerikane.